Profeti Muhammed doli ditën e Bajramit për të kryer lutjen bashkë me besimtarët dhe në rrugë pa disa fëmijë duke luajtur dhe gëzuar. Diku më tej, ai pa një fëmijë të vetëmuar i cili qante. Ai kishte rroba të grisura dhe të vjetra. Profeti ju afrua dhe e pyeti: "Përse qan, ndërkohë që fëmijët e tjerë po luajnë?" Fëmija ju përgjigj: "Më lëre hato njeri, nga që nuk e njihte. I mat më ka vdekur në luftë, kurse nëna ime u martua me një burr tjetër. Ai më ka marrë ato pak pasuri që la pas i mat dhe më ka nxjerrë edhe nga shtëpia. Tashmë nuk kam as çfarë të ha, as çfarë të pi dhe çfarë të vesh, dhe nuk kam shtëpi ku të fus kokën." Kur pash bashkëmoshatarët e mi duke luetur të gëzuar, mua më kujtua trishtimi im, prandaj dhe më rodhën lot për mjerimin ku jetoj. Profeti Muhammed ja vuri dorën në supë dhe i tha: "A do t'ishe i kënaqur që të bëhem unë kujdestari yt? Fatimia të bëhet motra jote, Aliu xhaxhai yt, Hasani dhe Huseini vëllezrit e tu." Atëherë fëmia e kuptoi se burri përball ishte profeti Muhammed, prandaj dhe ju përgjigj: "E kush nuk do të kënaqej me këtë, o i dërguar i Zotit?" Profeti e çoi në shtëpinë e tij, e veshi me rroba të reja, e ushqeu dhe e gëzoi. Mandej, fëmia u turr drejt shokëve të tij, duke luajtur gjithë gëzim. Disa prej tyre, kur e panë, e pyetën: "Po ti ishe duke qarë deri pak më parë, çfarë të bëri kaq të lumtur kaq shpejt?" Ai u përgjigj: "Isha i uritur dhe tashmë ngopa. Isha i etur dhe e shova etjen. Isha me rroba të vjetra, tashmë kam rroba të reja. Isha jetim dhe tani për mua do të kujdeset i dërguar i Zotit. Fatimia është motra ime, Aliu xhaxhai im, Hasani dhe Huseini janë vëllezrit e mi. O Zot, ndihmoj jetimët kudo qofshin. Zgjidhua hallet dhe plotsoj ua dëshirat."